Moratoriumi kundër gjuetis ka dhënë rezultatet e ti në rajonin e Korçës. Si pas kryetarit të shoqatës së gjuetisë së Korçës, Sheza i Shehaj, Shpenci, Thëllëza e Malit, apo Kafshi, Lepër i Egër, Kaprolli dhe Deri i Egër, janë shtuar në pyetje rajonit të Korçës duke theksuar se një pjesë e kafshëve kanë ardhur nga Greqia duke gjetur si habitat pyetje e Moravës dhe të Gramozit.